Ti e sheh në rrjetet sociale, dhe me thonë, çfarë komente ka. Qoftë ai profil fake, qoftë profil i vërtet, dhe me thonë, s'ta merr menja që një shqiptar mund me menu që është pa dallim teme të caktume, çka do koftë që është. Ta shanë, dhe me thonë, luftarin e lirisë, pes pare s'je. U kalb, inshallah kur s'del, ja bofshë. Kur më pyetje lufta, tash diçka tjetër. Kur më pyetje diçka probleme politike që atë krejt jena bashk për me hek të keqen, kush do qoftë që është ajo. Po kur akuzohet lufta, lufta jonë, që e luftë që na kanë preje, na kanë vra fëmijët tonë, e që ata janë konë shpresa jonë e vetme, që i kanë pas tri shkronja UÇK. E tash del dikush, shan, ku je konë luftë, valla unë s'ko mujt, po s'ke mujt de? Që ata s'ke mujt, që ata që s'ke mujt të folë qështu, se me pas mujt, ti vetë kështë folë. Dhe me thonë, shahet lufta, shahet feja, pa dallim tash, ku do koftë. Shahën besimtarët, shahën dukurit negative, shahën dukurit, këtë mirë, edhe vepër të mirë me bo, dhe me thonë, as mujtë ti pa e qita, mos me bo, thojnë, ose mos me reklamu faktikisht, direkt thojnë, as mujtë ti me nimu dikujna.